Që to pa besi, unë kishe unë veç ko me fol, kjo ko me gatu. Ku peti ministër të kënaqësisë hajt. veç me fol. Ministri i kënaqësisë do të me punu e din ti. Me dirigju ajo punë është. Do më thonë, veç më me thonë që po nina në qëtë kuzhinë si në shtëpi teme, Shumë po më vjen mirë. se edhe aty që shtu se preki ku. It's too late to apologize. Ama atë gjëra, Se ama me këto. s'pja Që ata vjeti se lojnë karrik, kuzhinë. se s'pja vjeti karrik në zulëm që aty edhe ti punon jo, rahat edhe ditën e Te mirë. shtëpia ma e butë është, ma e urtë, qe, qe. Qëto e ku më shtru javën e fundit, edhe po më duket jam të e bo mirë. Sodo që nuk ja kisha rekomandu, po menoj, du të me qenë shumë trim ai që ka me provu këto tash me hongër. So I'll be your clown. Ma zi edhe na këtë familja tani u duhet me hinë dietë, me shku fitness, e po të lashe. Edhe kur ofshishe ministër, ku jeta shumë bo mod me ushtru edhe këtë ministrat, s'u dëk interesant shumë, për mu tani unë e lash, pa. Cilën prej qëtyne ish dash me marrë me dru, që me përzi pak, Cilën dush? që mos më ngjit krypa. Cilën, jo se Mos më, ej, s'ka me më kjerë. A circus, round in circles. Ideja është me mujt na me kryu robotat, cilat e kishin kryu këtë punë, Aaaa. që asnjëri prej neve mos mu lodh, hiq. Lola e ka një ditë që me pregatit shpejt, po këtë kuzhinën e bën Punë e helash. madhe, punë e madhe, pse Ka, kuzhina kush është për janë? mu. Po tani unë po i heki. So